Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fillimisht falënderoj Allahun Azza wa Jalla i cili na mundsoi të takojmë prapë. Elus Allahun Azza wa Jalla që ashtu siç na të bëjë sonte në këtë mëxhlis, Allahu Azza wa Jalla të na të bëjë në mëxhliset e ahiret, në mëxhliset e xhenetit të tij. Me lenin Allahu sonte do të flas për një temë e cila na përket të gjithëve. Për disa problematika të cilat ndodhin shpesh në realitetin ton, disa mangësi, disa gabime, disa dobësi, të cilat ne i përjetojmë për çdo ditë dhe ato her pas here na dëmtojnë. E me lenin Allahut do të mundona që shkurtimisht të i përmendit cilat janë ato gjërat të cilat neve na mungojnë dhe ato gjërat për të cilat ne kemi shumë nevojë. Normalisht ilaçi më i mirë, ose themi më mirë, hapi i parë për të shëru një problem, është njohje problemit. Kur njihet problemi, atër është shumë më shletë që të përmirësohet, apo që të kurohet tërësisht ajë problem. Kur ne nuk e njohim problemin, atër e normalisht që nuk ka mundësi për të detektu atë problem, dhe atër e nuk ka mundësi dhe për të përmirësu atë. E me lenin Allahut, unë sot do t'i përmend disa gjëra, të cilat neve realisht na mungojnë. Gjërat të cilat unë e përmenda që në realitetin ton, ato ne i shohim në përditshmëri dhe i shohim që janë gabime mirë, po megjithat asnjëherë ose më mirë themi rrallëherë kur marrim masa për të përmirësuar ato. Gjëja e parë e cila neve na nevojitet dhe na mungon është e realizimi i sinqeritetit. Sinqeriteti është ajo e cila është shkak për pranimin e veprës. Pa sinqeritet nuk ka pranim të veprës, ta Allahu subhanahu wa taala. Sinqeritet në veprat e tona, sinqeritet në thënjet e tona. Nuk ka mundësi një vepër të cilën ti e punon, edhe në të nuk ka sinqeritet që të pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Patjetër duhet për me pas sinqeritet. Ne jemi të obliguar që të jemi të sinqertë në thënjet e tona, në shprehjet e tona, në veprimet e tona. Kur hecim, kur dalim, kur mësojmë, kur lexojmë, kur studiojmë, kur dëgjojmë, kur bashkë bisedojmë, kur vim poshtë në ligjërat, për shkak se normalisht kjo është ibadet. Dhe ardhja jote këtu për me dëgju, për me prezentu me një mëxhlis, ku përhapet dijenia është ibadet. Prej te e kërkohet sinqeritet, qëtë për hirë të Allahut, edhe të shpresosh që normalisht të shohësh atë shpërblim tek Allahu Azza wa Jalla ditën e kiametit. Nëse ardhja jote nuk është për hirë të Allahut Azza wa Jalla këtu, po është për hirë shoqërisë, ose është për hirë të asaj që njerëzit shohin se ke prezantuar ligjërat, edhe mos qërtojnë dikush, apo kjo është sa përsyje faqja, atëherë pikpyetja është sinqeriteti jot. Pejgamberi Allahu Azza wa Jalla thotë men seleka tariqan yaltami sufi ilmen sahala Allahu bihi lahu tariqan ila al-jannah. Kush e merr rrugtimin e tij për kërku dije, nëpërmjet atij rrugtimi Allahu do t'ia lehtësojë atij rrugën për xhenetin e Allahut Azza wa Jalla. Do thotë që patjetër pa u dash ka sinqeritet. Thot Imam Buhariu në një prej kapitujve të ti e përmendi dhe tha kapitulli, friga e besimtarit që mos i prishin ati veprat pa e ndjerat. Imam Buhariu e shkruajti një kapitull në librin e ti, Sahih Buhari, dhe e përmendi friga e besimtarit që ka mundësi t'i prishen veprat e ti pa mos e ndjerë, si ka mundësi me ardhe t'i kjo? Ka mundësi për me ardhë shkaku i mos sinqeriteti tanë. Kur njeriu nuk ka sinqeritet veprat e ti, dhe punët e ti, veprimet e ti, atëre normalisht që do t'i prishen edhe veprat e ti. Ajë ndoshta nuk e ndjen fare, ndoshta nuk është vedije, sepse sinqeriteti është vepër e zemrës. Mirë po veprat ti nuk i shkruhet tek Allahu Azza wa Jalla. Prandaj thoshte Ibni Ebi Mulejka, i takova 30 prej shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jo 1-2, 30. Gjithë ata kishin frikë, që mos bijen hipokrizi. Dhe asnjëri prej tyre nuk pretendonte që imani i tyre është sikur se imani i Xhibrilit edhe i Mikailit. A dini çfarë nuk kupton kjo? Që e ka cek Ibni Ebi Mulejka. Do thotë që ka njerëz të cilët nuk e kanë problem çështjen e frikës ndaj Allahut Azza wa Jalla. Ata mendojnë që janë sinqertë. Dhe gjitha veprat që i punojnë ata mendojnë që do t'i shohin para Allahut Azza wa Jalla. Dhe pretendojnë që imani i tyre është i përsosur. Sikur se imani i Xhibrilit edhe i Mikailit.
Në këta raste, këta persona të cilat pretendojnë iman të tillë, këta persona janë të vetë mashtruar dhe veprat e tyra shpikpyetja do t'i pranon apo jo. Prandaj thoshte Hasan al-Basri që besimtari e ka frikallon. Dhe frikohet kurse hipokriti e ngjen veten të sigurt. Kur ti e ngjen veten që ti kur të dalish para Allahut je i shpëtuar dhe ke fituar xhenetin Allahut, atëherë dije që me të vërtet imani jot ka nevojë për ripërtrirje dhe ka nevojë që të përmirësohet, sepse ka defekt, ka problem. Se realisht besimtari nuk ka mundësi ta ngjeje se imani i tij është imani i përsosur, sikur se imani i Xhibrilit dhe i Mikailit. Sepse imani normalisht sipas e sunetit dallon, shtohet me veprat mira dhe bie, paksohet me gjuna. E të e pas parasysh në realitetin tonë ne ku jetojmë, dhe fitnë dhe problemet që i përjetojmë për dëshmëri, dhe gjunat që i veprojmë, atëherë dije që imanin ku e kemi. Prandaj për neve duhet që të punojmë që ta shtojmë atë iman. Dhe asnjëri prej neve nuk ka drejtë të pretendon, edhe pse ai ndoshta mendon dhe pretendon mirëporanisht, nuk është e drejtë e tij dhe nuk është i drejtë, nuk është i sinqert ai në pretendimet e tij. E atëherë tash pas kësaj vjen pyetja se si ka mundësi që të arrijë deri tek sinqeriteti. Shikoni, sinqeriteti është temë, gjëra unë shkurtimisht vetëm se do ta përmendim me lena Allahut, sepse janë disa pika që dua t'i trajtoj inshallah me lena Allahut nën ombrellën atij titulli që e përmenda në fillim. Si ka mundësi që ne të arrijmë deri te sinqeriteti? Për të arritë deri te sinqeriteti duhet patjetër që t'i largojmë dy faktorë, dy elemente prej zemrave tona. Faktori i parë është që të largohet dëshira për t'u lavdruar. Dhe faktori i dytë është lakmia pas asaj që e posedon njerëzit. Këto dy elemente, këto dy faktorë, kush i posedon në zemrën e tij, a shumë problem që deportojë sinqeritetin në zemrën e tij. Por shkak se lakmia pas asaj që e posedon njerëzit nuk e lejon zemrën që deportojnë të sinqeriteti. Se njeri cili lakmon pas asaj që e kanë njerëzit, e posedon njerëzit, ai do të shkojë pas asaj. Ka zilin zemrën e tij, ka xhelozi, edhe ajo e çon që ta prishë sinqeritetin e tij. Kur njeriu ka dëshirë të madhe që ta lavdron dikush tjetër, dhe dëshiron që në mesin e qerve që të lavdrohet dhe të ketë namë dhe të ketë famë, atëherë ky person e ka problem sinqeritetin e tij, sepse veprat nuk ka për t'i vepruar për Allahun. Po veprat e tij do t'i bën thjesht vetëm se që t'i rritet emri i tij dhe nami i tij në mesin apo në shoqërinë ku jeton. Prandaj për të arritë deri te sinqeriteti, patjetër duhet të largohet elementi i parë, dëshira për t'u lavdruar. Pavarësisht poezive, fjalëve, shkrimeve që dikush për ty i thur, edhe të lavdron, është e kotë, ose është i kotë ky lavdrim, për shkak se realisht lavdrimi dhe qortimi i takon veç Allahut Azza wa Jall. Unë kam mundësi që të lavdroj ditë e natë, dhe ti kam mundësi të më qortosh ditë e natë, edhe të folësh keq, mirë po të Allahu Azza wa Jall kjo nuk vlen. Prandaj kur erdhi një prej beduinëve tek pejgamberi Allahu Azza wa Jall dhe i tha ja Rasulullah, i tha, fjalët e mia njeriun e lavdrojnë, ose fjalët e mia, lavdrimi im njeriun e zbukuron, kurse qortimi im njeriun e shëmton. Pejgamberi Allahu i tha, kjo i takon veç Allahut. Allahu kë e lavdron, ai zbukurohet. Allahu atë që e qorton, ai person shëmtohet. Kjo nuk i takon askujt përveç Allahut Azza wa Jall. Prandaj nuk ka nevojë që ta kërkosh famën, autoritetin, prestigjin prej dikujt, sepse suksesi fundi fundit vjen vetëm se prej Allahut Azza wa Jall. Çdo vepër që ti e punon edhe mundohesh që ta arrish diçka, dije se gjitha ato dyert që të hapen një shkak që Allahu Azza wa Jall ti ka hapur ato dyert. Suksesi nuk vjen prej askujt. Ti mundohesh, i merr sebe, po punon. Mirë, po suksesi vjen vetëm se prej Allahut Azza wa Jall. Prej askujt që andaj sa do që unë të lavdroj, dhe sa do që unë të qërtoj, apo të shëmtoj, apo të ofendoj, apo të qërtoj, të kota jenë gjitha ato. Do shta të njerëzit për një periun mund që të deportojnë ato fjallët e tua dhe edhe të hecin, ama të Allah Azza wa Jall, her do kur do të zbresë e drejtësia në tokë. Elementi dytë është lakmia pas asaj që e posedoj njerëzit. Nëse do për me arritë sinqeritet, pa që tërdush, për me largu këtë element prej zemrës sote. Qështja e parë është, du të kuptosh që rrezku është në dorën e Allahut Azza wa Jall. Ajo që është caktuar për ty do të vijë me lenin Allah. Sa do që ti mundosh, përpiqesh
Jep sakrific, me dje thatë sukcesi vjen prej Allahut. Rësku vjen prej Allahut. Roga ime që është e caktume, edhe roga jote që është e caktume, është rësë prej Allahut. Nëse Allah mu më ka mundësu këtë muaj që unë të marrë ma shumë se sa ti, dije që Allah zë gjele ka caktu që unë ashtë të marrë. E nëse ti lakmon pas asaj, nuk ka nevoj që ti me prish zemrën tonë edhe me rëgjelizu. Nëse do ma shumë kërkoj Allahut. Se ajo që ti e lakmon gjendit e ka Allahut. Allah është pasanik. Allah u jep sa të dush. Dhe thua jo Zot ma jep atë që a ke dhonë qetrit edhe ma shumë, Allah u ta jep. Kur ti e shënon zemrën tonë në këtë formë, lejnë Allah u të atëre, sinceriteti do të vije gradualisht. Mirë po pa durim edhe pa bindjet plot është problem. Prandaj Allah zë gjithë thot, fesbir in në va dëllaj hak. Thot bandurim sepse premtimi Allah është i vërtet. Wala jeste khifen në kelledhine, la ju kinun. Dhe mos trembin, mos lëkundin ata që kanë dyshime në zemrat e tyre. Andaj pa tjetër duhet njeri të mundohet të arrije deri të sinceriteti. Cilat janë shenjat e robi që është i sinqert. Kur robi ka vetëdijsim, se Allah zotë qëllë e mbikëqyrat, atëre dije që kjo është një prej elementeve, një prej shenjave. Kur robi në shef që është i sinqert në shprejhjet e ti, në thënjët e ti, është i drejt, nuk është gënjështar. Kur e shef që ai punon me dijen e ti, dhe kur e shef që është në rrugën e pejgamberit Allahut, e përkrahat, mundohet për atë, e ndjek atë rrugë, e do atë rrugë, kur e shef që personi mundohet që të hiqë gjunave, dhe të pasuron shpirtin e ti, dhe kur e shef personin që e ngjen vazhdimsi frigën ndaj Allahut azza wa jalla, dhe kur e shef që personi mundohet vazhdimsi që të punojë vepra për ahiretin e tij, dhe kjo është brenga e tij, atëre shpresojmë për këtë person që është i drejtë dhe që është i sinqertë. Ibn Kethiri e përmend një mbret, i cili ka qenë mbret e asaj periudhe, mbreti i Damaskut edhe i Shamit, Isa ibn al-Adil ibn Bekr ibn Ayub. Thot Ibn Kethiri për këtë person që ka qenë person i sinqert, veprat e ti, në shprehjet e ti, i drejt, punëtor, e ka dosh fen, e ka dosh Allah në sëmqet dhe i ka dosh unë e mod. Thot Ibn Abi Kithiri për këtë ka qenë i dhënë pas dituris, edhe pse ka qenë mbret. Dhe i ka përkrahu unë e mod, dhe shumë libra në periudën e ti janë tubu dhe janë punu dhe poshtu dhe thot janë butu. Ka qenë i thar i me dhe betanefi, përndaj thosht e shpesh që akidja ime është akidja e imam Tahawiut. Dhe po ashtu kur ndroi jetë e la amanet që të varroset sipas sunetit pejgamberit Allahu ta suçel dhe mos të merremetohet varri i tij, sepse ne të gjithë e dimi që nuk lejohet që të merremetohet varri. Ato varre që shohim sot në për varrezat e tona fatkeqësisht nuk kanë bën kur gjë me Islam. Ato më shumë i përngjësojnë krishterëve dhe çifutëve dhe nuk kanë bën do thot meritet e Islamit apo me rregullat e Islamit. Varri normalisht duhet që të varr ta ketë një shenjë që shfilonin të mirë, po jo të merremetohet. Dhe jo do thot ai varr zihet që më vonë mësë vërroset askush, sepse nuk është pronë private, ato e në prona publike të muslimanve. E kështu që, këj person e la amanetat, thuë që i respekton të ulemat, i nderon të ata, i përkrah të ata, dhe thuët për këtë person që thoshte që lufta, beteja, rasti i damjatit, unë do të deponoj për tek Allah Zuqel. Do thotë këtë rasje ka përjetu, atë mund që e ka dhënë. Dhe gjitha sakrificë, tha e la për të Allahu, që Allahu të më shpërblem për atë. Do thot që diçka braktisi për Allahu nëse u qenë. Që ditën e kiametit, kur të dale për Allahu, të shofe atë vepër me lenë Allahu, vepër që shpreson që është e sinqertë, dhe me atë shpreson që t'i falin gjunat dhe t'a fiton gjennetin e Allahu të zbëgjel. Kjo është pika e parë. Ajo që neve në mungon, është realizimi sinqeritetit. Pika e dytë që neve në mungon, është shëmbëlltyra. Fatkeqësisht, ne kemi sot mungesë shëmbëlltyrave në shoqërinë ku jetojmë. Kur mungon shëmbëlltyra e mirë, normalisht që do të vinë shëmbëlltyrat për keq. Kur i qef muslimant se i marrin për shëmbëlltyra futbalerët, dhe i marrin këngëtarët, dhe i marrin artistat, duke e pas parasysh bindjet e tyre, fenë e tyre, imanin e tyre, atë shturjen e tyre, degenerimin e tyre, prishjen e tyre, atëre me të vërtet nxit për me undal sa do pak dhe me mendu se pse një iri musliman nuk i merr për shembull ty sahabët, nuk i merr për shembull ty ulemat,
Nuk i merë për shumë aty njerëzit e mirë që njef historia, po shkon merë do thot njerëzit shturë, degenerum, të prishur, në fejnë e tyre dhe mëronë e tyre i merë si shumë aty. Kjo vjen për shak se kur mungon shumë atyra në një shushri, atere priti shumë atyra për keq. Allahu tha për Ibrahimin a.s. Inne Ibrahime kane umme, Ibrahimi ka qenë shumë atyra. Po është Allah zhë gjelë kur i përmenë në robërit e ti, thot që ata kur i lutin Allah, thonë në Rabbena, heblena min e zvajgjina vë dhurrijetina kurre ta jun, vë gjallna lil mutekine imame, o Zot, na jeb nga gratë tona dhe trashëgjimtar ton, që shprehje për sy ton, dhe na bëj shëmbëllëtyr për qëtë, pse? A ka qenë synimi, ose ashtë synimi të tëre, që qenë shëmbëllëtyr për të fitu famë, edhe prestigj gjotë, qëllimi është që ta marrin sevapin, shpërblimin e të qenit shëmbëllëtyr për qëtë. A dini që ka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ti kur je shëmbëllëtyr për dikan, a i ty të ndjek. Ndjek në gjdo hapë, në gjdo vepër, në gjdo thënjën, në gjdo shpreje, ti je shëmbëllëtyr për. Fatkesisht e ne sot, ditëve sotit, kur musliman, fetar, të kapër për fe, kanë mendu njerëzit që do të qenë shëmbëllëtyr për shoqërinë ku jetojnë, fatkesisht këtu kemi dështu. Për shak se pikrisht të kapërit për fe, kanë dështu bashkësjellje, ose bashkëbisedime, ose në biznes, ose në shitblerje, ose do të thotë në përgjësi veprimtaritë të tyre. Prandaj i shef se ata sot gjenden ose llogaritën në mesin e gënjeshtarëve, në mesin e tradhtarëve, në mesin e dembelave pa punëve. Pse? Për shkak se nuk ke lënë fytyrë, ose themi nuk kemi lënë fytyrë që para qerve kemi shumë fytyrë. Kush ka me na marr neve shumë fytyrë? Askush. Te ke dëgjuar sot kur thonë se ata me mjekër më shumë po tradhtojnë. Ata me mjekër më shumë po bëjnë dallavera. Kjo të regon që ti më nuk je shëmbëllëtyr. Për para nuk ka qenë kështu. Këtë unë e dëshmoj dhe Allah unë e kam dëshmitar për këtë. Për para kur ke shku dikund dhe të ka pa me pamje fetare, të ti ka pas bindjet plot dhe ka qeni sigur që kjo nuk të ratën. Mirë po fatke si sot ka ndryshu kjo pamje. E atëre kemi qenë shëmbëllëtyr, tash nuk kemi. Veprimet e tona në kanë sjetë deri këtu. Prandaj duhet me pas shumë kujdes. Kur ti si musliman pretendon islam, pretendon fetarizëm, ti duhesh me qenë shëmbëllëtyr, veçanti për brezat e ri. E në këtë rast, kur ti nuk je i tillë, atëherë kujdes. Njerëzit përcjellin. Thot Mesruki, erdhi një grua te Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu. Dhe i tha Abdullah ibn Mesudit, ti po pretendon që gruaja e cila i shton flokët e saj me flokë artificial, kjo vepër është ndaluar dhe pejgamberi Allahu te ka mallku. I tha po. Ta ku e ke gjetë këtë? Tha unë kam marrë, kam shfletuar ta Kur'anin prej fillimit deri në fund, s'kam pas mundësi ta gjej. I thot Abu Mesudi, kjo gjendje tha në Kur'an edhe në Sunetin e pejgamberit Allahu. Tha ma trego ku gjendje tha në Kur'an, sepse unë nuk kam mundësi ta gjej. Tha, a e ke lexu fjallën Allahut, ku thot Allahu, wa ma atakum ar-rasulu fehullu, wa ma nahakum anhu fentehu, a ke lexu Allahu, ku thot, ajo qëfar juve, u a jepu urdhëron, për amiri Allahut merë, dhe qëfar, atë qëfar u andalon, largojni prej saj, tha po, tha unë e kam dëgju për amirin Allahut, ku për amiri Allahut e ka ndalu që shtohën flok, qëllimi i shtimit flok dhe është kur vendoset diçka, i shton flok, do thot, bishtin e saj grua e shton me flok artificial. Dhe poshtu thot e kam dëgju ku pejgamberi Allahut e ka ndalu që zgjeron dhënë për zbukurim. Dhe poshtu e kam dëgju pejgamberin Allahut duke thënë, duke e ndalu do thot gruën e cila ban tatuazh, përveç se kur është në pyetje do thot sëmundje. E i tha, kjo grua kur e pa se nuk ka, çfarë ti thot Allahu Mesudi, çfarë i tha? E keni parasysh se te ne shpesh e përdorin si kundër sulm, që ta mbrojë veten atë resulmon. Ta kam dëgju tha se gratë tua ata i shtojnë ta flokët. Tha Abu Mesudi, tha eja, tha me mua, tha këtu. Edhe i futin shpite gratë e veta, edhe kur e pa që nuk qenë ka e vërtet doli prej aty. Do thot që, kur je shëmbëllëtyr, tu shme pas kujdis. Ne jemi gjithë shëmbëllëtyr. E keni parasysh, do thot, realitetin tonë sot. Ne ku jemi, dhe si është gjendja jun. Shikoni njerëzit pavarësisht asaj, ti sa mendon, që nuk përcjellin realisht ata të bashkojnë. Ata të përcjellin mirë, i përcjellin veprimet e tua, s'jemi të tua.
Sepse ata mendojnë për ti që ti e më i miri. A e di që është devijim, e di që është gabim, por nuk ka mundësi që të përmirësohet. Ai prej te pret diçka më mirë, ama kur ti nuk ja mundson ata dije që atëre biesh prej syve ti, e kështu ai e humb shëmtirin. E lip dikun tjetër. Pastaj mos nuk ka nevojë që ta ankojmë ne. Muhammed ibn Ismaili, Imam Buhari, ka qenë prezent me një mezhlis. Thot transmetuesi, tregon thot njëri prej pranishmëve e pat një copë diçka tushimi në mjekrën e tij. Dhe çfarë bëri ky person e mori e heki atë copë, do thot edhe e hedhi pastaj në xhami. Imam Buhari të erdhi kesh nuk erdhi mirë kjo gjë. Çka bën Imam Buhariu priti derisa njerëzit filluan të flasin njëri me tjetrin edhe e mor atë pjesë, e mori edhe e futi në xhepin e tij. Do thot, a e dini pse e bëri këtë? Thot transmetuesi pasi që doli prej xhamis, Imam Buhariu e hedhi do thot në rrugë. Qëllimi është që kur ti vjen xhami, edhe e ruan mjekrën tonë qatë shumë, pse mos më ruajt edhe tepin e xhamis, pse mos më ruajt edhe xhamin? Nëse mjekra jote qenë ka do thot aq e vleshme, xhamia është më e vleshme. E kështu që në këtë rast njerëzit normalisht i shikojnë, i vështrojnë këto gjëra. Thuhet ose përmendet për Ebu Ubejd el-Kasim ibn Selam rahimullah. Shkoi deri tek Imam Ahmedi në vizitë. Dhe i përfitoi disa mësime që vetë pastaj i transmetoi dhe i përcjelli. Thot Ebu Ubejd el-Kasim tha shkova te Imam Ahmedi ta vizitoj. Kur shkova ta vizitoj Imam Ahmedi tha unë grit prej mezhlisit aty ku ishte ulur, tha dhe më uli mu dhe i thash o imam. I thash ti je më meritori që të ulesh në këtë vend sepse ti je padron i shtëpisë. Ti je pronari i shtëpisë, ti je përgjës i shtëpisë. Ty takon përgjësia, Imam Ahmedi tha unë këtë e di. Po e kam atë drejt që unë ta uli këtë du. Ulu, tha ti. E tha Ebu Ubejd el-Kasim, tha, o Ebu Ubejd, kjo është mësimi i parë. I tha Imam Ahmedit, o Imam Ahmed, tha, fatkesish jemi larkë, nuk kemi mundësi që takojmë shpesh. Prandaj, unë merë modi shpesh, dhe po të kisha pas mundësi që të takoj, shumë shpesh, edhe që jem afër të vi, shumë shpesh të ti, kisha për me bëkët. Imam Ahmedi çfarë i tha? Tha mos thuaj ashtu. Tha se kam njerëz të cilët nuk i takoj, po i shoh shumë rrallë. Mirë po dashuria ime për ta shumë më e madhe se sa disa që i takoj për çdo ditë. Tha, o Ebu Ubejd, tha merë këtë mësim, se dashuria nuk po lidh ka me takimet e shpeshta. Se pas ka njerëz të cilët nuk i takon shpesh, mirë po dashuria për ta shumë e madhe. Dhe nuk paksohet dashuria nëse nuk i takon ti ata shpesh. Pastaj i tha kur e përfundova vizitën tu dal tha u ngrit Imam Ahmedi dhe më përcjelli drejt dera. I thash o imam mos u ngrit. Rri tha qëndro, i tha jo. Tha se më ka tregu shabi, tha se prej përsosjes, prej plotësimit, vizitës, musafirit, është që ta përcjell është ja deri te dera, tha shkoj, unë përcjelli e kapi, tha litarin e kafshës sime, deri sa hipa edhe i thash, kush ka thonë për kështu, tha më ka thonë shabi, tha ma tregon, transmetimin ta po, ta e ka përmin Ibni Ebi Zajde prej Mujalidit, e aj prej Shabit i cili ma ka përqel muhe, tha o Ebu Ubejd, tha kjo është mësimi i tretë për ty, tha meri këto tre mësime. Do thot, kjo është ajo që neve në mungon, shëmbëtyra. Kush ka shëmbëtyr me një shoqëri, let ka pët për atë shëmbëtyr. Nëse mungon, let ta hulumton, let ta gjin. Ma e pak ta let bëhet vetë shëmbëtyr për atë qertë. Qështje qeter dhe gjithë qeter e cila në mungon, neve sot, është stabiliteti në fenë Allahut Azza wa Jalla. Normalisht njeriu pasi qetë uzot, kjo nuk do të thotë që personi ka fituar xhenetin e Allahut Azza wa Jalla. Sepse shpeshherë kemi parë raste ku njeriu është uzu, pastaj ka deviju. E bie sebeb diçka do të thotë që njeriu uzot, ose një smundje, ose një vdekje, ose një ligjërat, ose një fjalë, ose një situatë që e ka përjetuar dhe pastaj është friksuar, ose familjari i cili e ka pa duke ndruar jetë, momentet e fundit zakonisht janë më shumë që lënë gjurmë kur e shef njeri unë duke ndru ose forma e vdekjes së tij, gjitha këto kanë qenë shkak që ky person të uzohet. Mirë po, uzimi kërkon pastaj punë. Uzimi nuk do të thotë që ti pastaj më ke fituar xhenetin Allahut. Jo. Uzimi do të thotë që ti duhesh që të mundosh në vazhdimësi të kërkosh stabilitet, qëndrueshmëri në fenë Allahut. Shikoni pejgamberët e Allahut Azza wa Jalla kanë pas frikë. Se ka mundësi që të devijojnë. Këtë ka vepruar pejgamberi Allahut në shumë luqet e tij. Ne dimi gjithë që pejgamberi Allahut i ka pasur gjërat e tij të falura, të mëhershme dhe ato të mëvonshme. Mirë po, megjithatë jashtë lut Allahut që Allahu t'ia përforcojë zemrën atij.
A ne fatkeqësisht shumë rrallë, rrallë herë e lusim Allahun që neve Allahut na ruaj nga kufri dhe nga shirku. Shumë rrallë, nga hipokrizia, nga devijimi, e shumë me shumë do thotë gjëra që rrepishin zemrën. E në këtë rast, Allah Zotxhel neve na obligoi që në çdo sure ta themi Suratul Fatiha. Suratul Fatiha është ajo pjesa ku Allahu thotë ihdina siratal mustaqim. O Zot, na udhëzon neve në rrugën e drejtë. Do thotë që ti e lut në vazhdimsi Allahun që Allahu të përforcojë, përqendrohej në fen Allahut Zotxhel. Shikoni periudha e mëhershme, periudha e sahabëve ka qenë periudha më e pastër. Normalisht nuk ka pas gjuna sikur se sot. Sot kemi më shumë. Edhe normalisht që sfida që janë më të rënda, sprova është më e madhe. Dyshimet, epshet janë shumë më shumë. Prandaj kujdesi duhet që të jetë më i madh. E besimtari i sotit i cili jeton sot duhet në vazhdimsi ta ketë parasysh këtë realitet. Se ka nevojë për stabilitet në vazhdimsi. Nëse ai harron dhe mendon që imani i tij është i përsosur dhe nuk bie, ai do të bie. Shenja e parë e uljes së imanit të tij dhe shenja e parë e devijimit të tij është kur mendon që ai nuk ka mundësi për me deviju. Shenja e parë që aludon që ky person është në rrezik dhe se imani i tij është rrezik kur mendon që paska mundësi ashtu për me shku tek Allahu Zotxhel me imanin që e ka. Kjo është gabim. Prandaj do të thotë personi duhet që të i merr shkaqet e stabilitetit në fenë Allahut Zotxhel. Ka mundësi nga njerë bi një situatë, faktor që personi përqendrohet në fenë Allahut Zotxhel. Do të cekim një rast që e përmendim në kethiri. Është një rast që ka ndodhë pas dekjes për mesa sem, në një vend që është Ahsa në Arabinë Saudite. Ahsaja është diku ka dama me pjesa, do thotë, me Bahreinin. Pas dekjes për mesa sem, pasi që kjo pjesë e gadishullit arabik e pranon islamin, pas dekjes për mesa sem, do thotë, filluan njësi që dalin nga feja Allahut Azhajal. Ajo pjesë gati gjithë devijuan edhe u bënë renegat. Përveç se një fshati që njihet me emrin Gjuvatha. Gjuvatha, banor të Gjuvatha njihen histori, madje kush shkon në atë pjesë, ka për me gjithë gjamin, atje është ende sot dhe ma dit, ku është mbajt Gjumaja e parë në atë vend. Për shak do thotë se ajo pjesë pasi që devijuan nuk mbeti asë një pjesë, asë një vend i asaj ati qyteti, përveç se këti fshati. E këta banor, deshja Allah Zogjel që të tjenë stabil në fejnë Allah Zogjel. Mirë po, shka i stabilizoj ata? I stabilizoj një fjalim që e mbajti një person. Një person sepse ata, kur qep devijuan, atëre filluan që t'i luftoj. Edhe filluan do thot që të mundohen t'i kthejnë, dalin nga fejnë Allah. Pretendimet e tyre ishin, po të kishte qenë Muhammedi për Pejgamber, si ka mundësi atëre me vdekë. E normalisht këj person, i cili është quajtur me emrin El Jarut ibn El Ma'la, u ngritja dhe mojtë një fjalim dhe ju tha, o ju Abdul Kajs, ta e po ju pyesa për diçka, nëse e dini, tha më tregoni, nëse nuk e dini, tha, atëre mos folni. Ta po ju pyesa, ka pas pejgamber, ma herë, tha, se pejgamberi Allah, tha po, qëfar ka ndodhë, tha me ta? Ta ka ndru jetë. Do të thotë, tha, që pas kanë vdekë gjitha ta, tha në po, e atëre pse mendua që Muhamedi do të jetoj? Pse mendua që Muhamedi do të jeton përgjithmonë? Edhe Muhamedi ka qenë pejgamber sikur se ata që kanë qenë pejgamber. Edhe pse realisht në librin Allahut Allahu Xhelalu ka përmend këtë jetë. Wa ma Muhammedun illa rasul wa qad khalat min qablihi ar-rusul. Ka thënë Muhamedi nuk është diçka tjetër. Përveç që është pejgamber i Allahut dhe para tij ka pas pejgamber. Njëjtë edhe ata kanë ndruar jetë, edhe pejgamberi i Allahut do të ndrojë jetë. E kanë ditë këtë, e kanë lexu. Mirë po kanë prit një arsye që ata thjesht që dalin nga feja Allahut. Edhe me këtë, a i tha unë dëshmoj që Muhammedi është i dërguar i Allahut. Dhe se nuk i takon adhurimi askujt tjetër përveç Allahut. Dhe ata pas ti i than do thot që ne e dëshmojnë këtë që ti e dëshmove. Edhe kështu ata u përqendruan ma vonë Ebubekër Sidiku do thot që dërgoj për forcim. Edhe pas ta i filluan njësje që të kthehen në islam. Në atë pjesë sot e madhet ata janë musliman dhe kjo xhami ku është mbajtur Gjumaja e parë, kjo xhami do thotë sot e madhet është si monument historik në Arabinë Saudite, kush ka mundësi të shkon atje, ka për me pa do thotë kjo është xhamia në vendin Gjuvatha. Ajo çetra e cila neve na mungon ditëve të sotit është terbia, edukata. Normalisht terbia, edukata, pavarësisht se dikush ka dieni edhe ka imon, terbia është diçka e cila
e cila do thot është dhuntimet vërtet. A e mund që të përfitot në përmjet edukatës, edukimit familjar, rrethit shoqërisë, po normalisht që është dhunti, Allah të kujtë, Allah së gjelë e jepat. Kjo nuk do thot që nëse Allah së gjelë nuk të ka dhënë ty që ti duesh ta praktikosh ose ta arsyetosh këtë formë, duhet që të punosh, për shkak se shumë precizive janë që përfiton, sidoqoftë. Unë e përmenda do që ne kemi mangësi dhe kemi shumë plagë dhe kemi shumë mangë, shumë paksime, shumë gabime, ato duhet që të plotësohen. Duhet formësim personaliteti. A dini çfarë do thotë që të formon personaliteti? Personaliteti na shpesh e kemi përmendur që muslimani si musliman, edhe pse ka iman, edhe pse ka ulzim, duhet ta formësoj personalitetin e tij, karakterin e tij. Ai duhet që të formon si karakter. Por shkak se nëse nuk formon si karakter, atëherë do të bie me linë Allah. Herdo kurdo imani bie, ozimi paksohet. Nëse nuk ke karakter, nuk ka mundësi që të ballafaqohesh me problemet e përditshmërisë, edhe me sfidat që dalin përballë, atëherë biesh. E për me formu karakter, normalisht që duhet vetëdijen fetar. Duhesh për me pas ndërgjegje që t'ja kesh frikën Allahut subhanehu ve teala. E dyta, veprimet e tua që janë përputhshmëri me atë që ka lëju Allahu dhe ti largosh ndalesave që i ka ndaluar Allahu subhanehu ve teala. Pejgamberi Allahu te zujer ka qenë ai i cili i ka edukuar sahabët dhe i ka mësuar. Unë shpesh e përmendim gjithmonë Allahut gati që duhet formësim, formësim edhe formësim. Formësimi nuk vjen për një ditë. Formësimi li pun kërkon përpjekje, të largohet një vesë nuk është e lehtë. Që ta përfitosh një vlerë nuk është e lehtë. Duhesh mund, duhesh sakrificë, patjetër me nefsin tan, me fshin tan, duhesh luftë. Mirë po ja vlen. Ja vlen sepse herdo kurdo ke për me pa stabilitetin tan fenë Allahu xhel. Pas 20 viteve, pas 30 viteve, pyetni plesht që i shihni stabil fenë Allahut. Se si kanë qëndruar në fenë Allahut stabil. Pyetni ata. Sepse na për sa vite kemi ndryshu 10.000 parime. Shumë harame i kemi bërë Allahut dhe shumë halal i kemi bërë harame. Deri gjë ndryshe ka qenë pamja jon, pretendimet e tona, parimet e tona kemi ndryshu. E deri në fund një Zot e di se sa kemi për me ndryshuar. Kto është mungesa e tërbijes. Kjo është tërbije. Kjo është edukat. Ne jemi edukuar në frymën islame. Ne jemi edukuar me eufori, me epshe, me fanatizëm, me pretendime të ndryshme. Mirë po, jo me islam edhe me iman si duhet. Pejgamberi Allahu Azza wa Jalla, kur ishte mas haranti, mas vështiri në Mekke, kur sahabët kishin vështirësi, nuk kishin për me ngranë, shkoj Khabab ibn al-Arti, tha ja Rasulullah, tha gjendja jonë për vështirësot, nuk kanë për me angër, për me pi. Pejgamberi Allahu ishte i shtrim në hijen e qapës, edhe ishte i shtrim, kur ja tha këto fjalë, pejgamberi Allahu, u ngrit, u ul, edhe ju skuq ftyra. Dhe i tha, ati ta para juve, ta ka posta njerëzit të cilët i kanë marë dhe kanë hapë gropë për te. E kanë marë, e kanë futa në gropë. E kanë marë sharën dhe e kanë donë gjysë se ka praktisë fenë. E kanë marë, kanë marë krarë, tërfukë për i hekuri. Dhe e kanë marë, ja kanë rjepë lëkurën, ati po se kalon fenë. Nuk e ka praktisë fenë, ka qenë stabil, ka qëndru, ta pashallon, Allahu ta ka për me plëcu këtë fejë. Deri sa njeri u të hesë prej Sanaz deri në Hadremut, edhe nuk ja ka frikën as kujt përveç Allahut, edhe ujkut për delat e ti. Do thot që do të vijet qësha ku islami, do të nga dhënjej. Mirë po, ju nuk bani sabër. E duhet sabër, kjo është edukat. Pejgamberi Allahut e ka eduku në këtë formë, këtë sabi po dhe qirë, që në këto momente qastet qëtë qast ku duhet me bërë sabër. Kur ata në kohëshin si qëtot Ebu Talha, se kishin uri dhe se cili kishte pas vendos në barkun e ti guri. Kur shkuan të janë konë pejgamberit Allahut, pejgamberi Allahut e largoi robën e ti dhe japon që dy gur, jo një, dy gur pejgamberi Allahut i kishte pas vendos të guri, të barku i ti. Kjo të regon do të thot që uria e pejgamberit Allahut ka qenë shumë më e madhe se sa e tyre, por nuk ashtë anku. E këtë formë pejgamberi Allahut i ka eduku në formë praktike. E neve na mungon terbia, na mungon edukata. Kemi nevojë do thotë që ta formsojmë personalitetin tonë. Pikë tjetër e cila na mungon ose gjë tjetër është dija sheriatike dhe puna me këtë dije sheriatike. Shikone, ai i cili mendon që di shumë dhe i cili pretendon që ka marrë shumë dijeni, ai me të vërtetë është xahili më i madh. Sepse dijenia nuk ka kufi, edhe dijenia është oqean pafund. Nëse një person mendon dhe pretendon që ka dijeni, ai gabon. Ai i cili pretendon që ka dijeni dhe
Di shumë atëre vetëm se shejtani tallet me te, se ky person prite devijimin shumë shpejt. Ky person është i vetpëlqyer dhe normalisht që ka mundësi kjo shpejt ta çojë deri në krelarci. Në këtë rast, ne kemi nevojë që të marrim dieni. Patjetër duhet për me di se si duhet që ta adhurojmë Allahun subhanehu ve teala. Namazin si me fal, abdesin si me marr, si duhet që ta adhurojmë Allahun subhanehu ve teala për dëshmërinë tonë, si duhet që ne ta kryjmë haxhin, umrën, si duhet që ne ta kryjmë agjërimin, si duhet që ne të afrohemi bashkëshortës sonë, si duhet që ne do thotë të trajtojmë fëmijët tonë, marrëdhënien me fëmijët tonë, me njerëzit që vjedhja, gjitha këto, të janë pjesë të fesë, edhe nuk ka turp në këto, pa që të rduhesh për me ditë. E personi i cili nuk di dhe nuk mëson normalisht që kjo është gabim, a fatkeqësisht kjo është problemi jonë, një prej problemeve kryesore shoqërinë tonë, që ne nuk lexojmë. Edhe kur lexojmë, nuk pyesim atë që nuk e kuptojmë. Po edhe diçka që kuptojmë, nuk dimë se si të punojmë. Edhe fatkeqësisht shumë pak prezantojmë nëpër ligjërata. Për shkak se sot atyre ju duket ndoshta që ligjëratat që nëpër YouTube janë të mjaftueshme, mirë, po kjo është gabim. Nuk ka mundësi ta vlerësojmë poshtëllokun tën. Mangësitë tua që i ke përse për këtë dijes YouTube, asesi. Ajo është mjet ndihmës po, mirë, po jo realisht, nuk është një sigurisë kur vjen prezanton këtu. Se këtu është bereqeti, këtu është mesia, zbret rahmeti Allahu te zbuxhel, zbresin me laçet, edhe normalisht do thotë është ndryshe ku trajtohet tema direkt. E jo do thot nëpërmjet ligjëratave. Zatën kanë rase be ligjëratat nëpër YouTube ose ligjëratat do thot nëpër e shkurtra, kanë rase be do thot që njerëzit mos të marrin terbije. Ndoshta i merr informacionin mirë, po jo terbije. Merr informacionin mirë, po është i ngurt, sepse prezenca jote këtu e zbut edhe zemrën. E normalisht mos ardha, mos prezenca nëpër ligjëratat tregon do thot për një anomali e cila është anomali e madhe, nuk është e vogël. Edhe kjo fatkeqësisht duhet me thot keq. Sepse mos prezenca në ligjërata tregon që ti o ke shumë dije, o nuk di asgjë. Prezenca jote tregon do të thotë për devotshmëri, tregon për sinqeritet, tregon do të thotë që ke nevojë, tregon mangësinë tone, tregon nevojën tone, varfrinë tone, kështu me radhë. Dija duhet që të merret, pastaj duhet që të punot me dije. Nëse ti thjesht merr vetëm si informata, pa mos i nxjerr në vepra, atëherë kjo do të thotë është shumë problem i madh. Ajo që kemi nevojë që mos ta zgjas, është që të shfrytëzojmë kohrat tona me ibadet. Njëri prej parëve ton do thot, pa shkoj dhe te berberi, si shembull ta marr, se ka shfrytzu kohën ky person. Kur shkoj te berberi, berberi filloi për mja shkurtu mustaqet. Edhe kur filloi për mja shkurtu mustaqet, kishte problem për shkak se e përmendte Allahun azza wa jall. Edhe i tha berberi, o ti nalu, o unë pelo. Ta zgjidh me njëon, se s'ka mundsi, ta s'po mundi me dek mustaqet. I tha ti kishin punën tonë, thonë e kishin ta punën time. Do thotë ti shkurtoj mosteqja ta unë nuk e nalin ta përmendjen e Allahut azza wa jall. Do thotë që ky person do thotë në vazhdimsi e përmend Allahun, nuk i ikte kohë pa e përmend Allahun. Imam Ibn Haxheri rahimullah kur shkoi te medrese Mahmudie, shkoi kishte pasur Chelsea. Edhe e thiri zyrtari se në atë periudhë nuk ka pas Chelsea tekrit. Ka bën dashur Chelsea druni apo nuk e di çfarë Chelsea, çdo qoftë e thiri do thotë që t'ia bëhet ç'a punon një Chelsea. Derisa erdhi ai dhe punoi Chelsea, Ibn Haxheri u fali na file. Erdhë njëri prej studentëve dhe i tha, o imam, ta pse nuk thave, tha, unë kishte shku të shpia jote, tha, dhe e kisha marrë të qelsin, tha, o filan, tha, unë i shfrytëzova, tha, dy mundësi, qështja e parë, tha, unë deri sa erdhi, tha, fala namaz, i badet, edhe e dyta, na bon edhe një qels kopje, ta përfitojnë prej asaj, na duhet për ma bon. E kështu do thot, nuk e la datë mundësi vetës, do thot që, Ti hike do thot një çast pa mos e përmend Allahun Azhajal. Prandaj thoni disa prej parëve ton, nuk ka mundësi neve të na hike një kohë pa mos e përmend Allahun. Pa mos lexu, pa mos mësu, pa mos punu. Shembull bani ibadet, pastaj kur është i lirë, kur ka kohë lexon, nuk ka kohë për me lexu, diçka merr diçka punon për hajër. Do thot kur nuk, edhe ka thonë edhe kur shtrina e kujtoj Allahun, e përmend Allahun, e meditoj krijimtarin, do thot që Allahu Azhajal ka kriju e kështu me radhë. Do thot nuk i ka hik çast pa mos e përmend Allahun Azhajal, apo pa mos e përdor atë qas në adhurimin Allahut. Çështja tjetër e cila neve na mungon është për kujdesja për sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Normalisht ne gjithë jemi dëshmitar dhe e dimë vetë sepse ne vetë veprojmë që nuk kujdesemi shumë për sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në përgjithësi në disa vepra po, mirë po në përgjithësi, për sa i përket do thotë çështjeve tjera jo. Shikon e Ibn Omeri, ne dimi gjithë që ka qenë i kujdesshëm kur është pyetje suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ibn Omeri kur e po një njeri, cili e mori dhe e theri devën e kështë pashtri për tokë, i tha o filan, pse nuk veprove ashtu si që veprove i pejgamberi Allahu ta zogjel? Pse? Sepse devja, si pas sunetit është që therët në kamë. I lidhet kamë e majtë, edhe pastaj therët devja. Dhe nuk therët do thotë,
duke e shtri. Ibn Omeri do thot ja tregoj qartë se du që zbatohet suneti për mes asem. Thot Ebu Galib, thot u fala me Enes ibn Malik, ja falem disa njerëzve gjenazën. Tha Enes ibn Malik, kur erdi një burr, ja fali gjenazën duke qëndru te koka e ti. Kurse kur erdi pasta një sedhë një gjenazë grua, ja fali duke qëndru në mesin e saj, do dhe mes gjenazës. Edhe e pyti dhe i tha pse, tha a kështu ka vepru për amelin sa osem, e ka po për amelin Allah, do thot duke vepru kështu. E kjo e prej sunetit për amelin të Allah, dhe thot kështu e kanë vepru edhe ata. Thot Ebu Bekër el Hadidi, atë shumë ka qenë, i ka për sunetin e për amelin të Allah, dhe gjithë deri sa dilë të rrugës edhe kanë e shifte që mustaqet e ti ishin gjata, i e shkurtante. Sigur se ti tash me dalë për jashtë dhe kush i ka mustaqet e gjata, mi e shkurtu. Nxjerr problem. Qëtë problem se majspari i së nxenë shumë pe atin, me pa dhe dyta me gjetën, ashtë takshira duhet me hinë luft. E do thot që këta njerëzi do thot, nuk e kanë lonë asë një kohë që të hike, edhe mos të bëjnë një sunet, apo një vepër, do thot që e ka qenë e khari si pa sunet, sunetit për nësëshëm. Ajo cila neve na mungon poshtu prej pikave është burnia. Nëse ne e mormi do thot e shikojmë burnin që e ka përmend Allah Zotë gjënë Kur'an, atëherë duhet që ndalemi mirë që ti meditojmë ato botë kuptime të fjales burni. Shikon Allah Zotë gjëri ka përmend disa raste në Kur'an, kur është në pyqe burnia, ti lezoj thjesht shkurt me lejnë Allah. Thot Allah Zotë gjënë, wa gja e rëgjullu min aksal me dine të jesa ka le ja Musa, in el mele jetë të mirune bik li jetë të luk, fe khruq in një lekemin e nasin, erdhe një njeri prej periferis qytetit. Dhe i tha Musa s.a.s. o Musa, tha urdhër kanë dhënë që ty të burgosin dhe ty do thot mbysin, thot largohu, sepse unë jam ai që të këshilloj dhe jam shumë i sinqert. Ky burr e ka përmend Allah Zotë Gjell si burr, do thot që ka pos burninte, po shto thot Allah Zotë Gjell, wa gjahe min naksel me dinit i regjullun, jesa akale ja komi tebjul murselin, erdi një njëri prej periferis. Dhe i tha popullit vetë o popullim, gjekni këta për amer, se këta e për amer. Ky person i cili ka ardhë, përmende që ka ardhë atë shpejt, te populli vet kur i kanë po, kur e ka po që populli vet nuk po i beson pejgamberve dhe po i mbysin. Dhe ka thonë o popullim, këta janë pejgamber. Nuk kërkojnë për juve kurrë. Këta kërkojnë për juve që ju të jeni ndihni ata. Edhe mos i doboni ata. E kështu çfarë veprojnë ata? I mbytyn ata dhe e mbytyn këtë person. Mirë, po ky person as shumë ka pas ambicie për popullin e vet. Dhe as shumë ka dashur të mirën, thotë ja lejtë komi ja lemon. A, si kur ta këshin ditë poplim, se mu kum ka qu Allah Zotë Gjellë, në gjennetin e ti. Paramendo edhe se e mbytën, me gjithatën tonë i adeshti poplit vetë mirën. Po shë thotë Allah Zotë Gjellë. Thotë, vëkale rëgjullun mu'minu min Ali Firavun, jektu me imanu e tektulu në rëgjullen, e jekule rabja Allah, vëkat gja e kum bilmejinati mi rabikum. Thotë, erdi thotë një burë prej fisit Firavunit. Dhe i tha atyre, tha ju apë mbytni, thotë një njëri, vetëm se ka thonë që po i beson Allahut, i cili ju e i kuar me argumente qartë. Allah përmendet që ky ka qenë burr. Po ashtu thot Allahu xhel rijalun la tulhim tijaratun wala bayn an dhikrillah wa iqami salati wa itai zakat. Burra që ata shitberja nuk i pengon që ta falin namazin, ta japin zakatin. Do thot nuk argumentohen, nuk arsyetohen, do thot me shitberje, jo s'kam kohë. Jo koko, për gjitha koko. E Allah për ta ka thonë që këta persona do thot janë burra. Shikoni, ishin Omeri me dy persona, me dy burra. Dhe i thot çfarë dëshironish? Se cili prej tyre e shpreson dhe diçka. Çfarë tha Omeri? Tha dëshira ime më e madhe është që këtë dhomë ta kisha pas me burra sikurse Ebu Ubejda. Ka qenë burrë Ebu Ubejda. Thot Omeri ta kisha pas një dhomë me burra kaq, thot për mua kjo është ajo më e mira. Thot Ibn Kathir rahimahullah. E cek el Walid ibn Abdul Malik e keni dëgju shpesh. Thot baba dhe nana e tij Velidin e kanë lazëruar shumë. Qatë shumë e kanë lasdru që kësi ka interesu kur gjonë për asë për të njësë për akiret. Thjesht dëfrim të nditën e të natën. Deri sa ky, dikur më e ka po baba vetë që kënë nuk kanë për khilafet. Ka dosh me lënë khalife, kur e ka po gjallin e vetë që mas pari asë arabishën se kam suzdi. Asë arabishë ka ditë mirë. Ka thonë kënë nuk jam lënë për më konë khalife. E dhe thuë që do thotë para se me ndru jetë, e ka morë do thotë ja ka silë njëzit që të përfitojë diçka. Në fund ka dolë më gjahit se sa ka qenë. Ky person do thotë, thot Ibn Kathiri, ja ka prish burnin, ai lasrim lëki i tij ja ka prish burnin. E për këtë arsye sot për me gjithë burra me plot kuptimin e termit burr a shumë rënd. Veçanti ditën e sotit të trin, ku as bile që pretendojnë, po madje edhe pamjet e tyre nuk i kanë si burr. Allah na rujt. Ne dimë me gjithë se ata çfarë veprojnë, duke filluar do thot prej pamjes së tyre, veshjes së tyre,
E kështu me rrë që i përnjësojnë më shumë grave se sa që i përnjësojnë burrave. E normalisht që gjitha këto janë prej faktore që i zhveshin ata prej botë kuptimit, të asaj do thot që njëhet me emnin burni. E prandaj do thot neve në mungon kjo, dhe në mungon do thot gjitha këto botë kuptimit. Po ashtu, ajo neve që në mungon është morali edhe sjedhja e mirë. Moral me prindrit, sjedhje e mirë me prindrit, sjedhje e mirë me fëmijë, sjedhje e mirë me grua, sjedhje e mirë me burri, sjedhje e mirë do thot me shokët, me kolegët e kështu me radhë. Neve gjitha këto na mungojnë. Lejth ibn Sa'd ishte tregtar. Erdhën disa bletën diçka prej tij. Pas një periudhe ia kthyen acendin që e bletën. Nuk u aplocoi atyre nevojtë atyre dhe dëshirën që e kishin. Lejth ibn Sa'd u aktheu atyre mallin, u adhat hollat. Ma vonë i dërgoi shtesë diçka. I tha biri vetë thoba me em, tha po ti ja ktheve tha mallin. Pse i dërgoi edhe tolla shtes, tha i dërgova shkaku i asaj që ata shpresuan diçka prej meje. Ata shpresuan prej mallit tim diçka. Nuk patën mundësi të arrijat, të arrinat. E që a shpresë që e patën, tha, a shpresë u apagova. Që zemrën e tyre të angushlojnë këtë formë. Këtë formë ashtë sjellës, lejthim nisat. E si mos me dash pastaj atë. Ka qenë tregtar, si mos me shku mos e lëndi pastaj taj. Normalisht që se cili ka për me shku për me blej taj. Muhammed Ibn Shahab Zuhri thuë për te që nuk kanë po njëri ma bujarë se saj. Deri sa pasurin që e ka pos dina dirëm gjitha i ka dhonë. Sa që thuë për te që kur nuk ka pos shka me dhonë, ka shku ka huazu të hola dhe i ka dhonë ato të hola të qirë. Deri sa një ditë për ditëve thot, Ahili thoshte që erdi njëri dhe ma mori mu qalmë që e kishan krye dhe ja dha ati tha ta kompenzoj. Edhe ma vonë ta i dërgoj, tha ushim dhe ja kompenzoj atë qam. Imam Ahmedi thoshte që me gruan e ti ka jetu me vite, me djetra vite, kur s'kan pos problem. As njëherë nuk kanë pos problem. Kjo është sukses prej Allahut normalisht. Ata i kanë mërë shkaqet, shkaku i devoshmëris dhe shkaku i mirë respektit që e kanë pos, do thot njëri me qetin. Po ashtu neve që na mungon, është tërbija e fëmive. Tërbija e fëmive do thot është tërbije, tërbije që çdo njëri prej nesh fillimisht e edukon veten, pastaj fëmijët e tij. Normalisht do thotë ne si prindër kemi obligim ndaj fëmijëve tan. A e falin namazin, a lexojnë Kur'an, a mësojnë Kur'an, a shkojnë pas aromit, a shkojnë pas sallatit e kështu me radhë. Kjo është përgjegjësia jona. Dhe ne do të çojmë llogari për atë. Ta përmendi thjesht një shembull. Fatimete binte Ahmed Hamdun, një grua i ndroi jetë burri duke i pas tre fëmijë, njëri 7 vjeçar, tjetri 4 vjeçar, njëri prej tyre 2 vjeçar. Kjo grua e cila ka jetu në Maroko. Kjo grua në atë periud kur ka jetu ka qenë atë shumë varfri e madhe derisa njerëzit i kanë mbyt fëmijët e tyre shoku i varfrisë. Kjo grua është detyru pa burrë, punoi ditë e natë. Edhe fëmijët e saj ka dërguar që të mësojnë Kur'an, të mësojnë hifzin e Kur'anit. Transmetohet për të që kjo grua kur ka shku ka blej gjëra të cilat kanë qenë nevojshme për ta, me atë varfrinë e saj që ka pas. Edhe ka qep ta ditën e ta natën. Ditën ka qep, pastaj ka nxjerr treg doja i saj. Ka shit, pastaj i ka ble elb edhe mill, edhe pastaj e ka bën një bukë e ka fut në vaj, edhe a zbut, edhe pastaj e ka ndon 4 pjesë për fëmijët e saj dhe për veten e saj. Ta natën është ngrit. E ka përmend Allahun dhe ka qep. Në mëngjes e ka nxjerr treg atë që e ka punu. Edhe kështu i ka rujt dhe e ka paguajt hoxhën, mësuesin e fëmijëve të saj. Në fund Allahu subhanehu ve teala ka mësuar që fëmijët e saj dalin afazë. Normalisht kanë për medal. Sinceriteti, sakrifica, na me goj po, a me vepra jo. Ne kemi gjitha papare, me gjithat nuk mësojmë. E pastaj kërkojmë bereqet, pastaj kërkojmë ne, fitore, kërkojmë tece islami, tece muslimante, kujtë më shka. Këtë e në mabet e bush. Po ashtu dhe me këtë për përfundoj tërbija e gruas, edhe për këtë kemi nevoj normalisht, sepse gruja është faktor shumë i rëndësishëm, sepse normalisht aje cila lind, aje cila do thot, aje cila do të edukon, aje cila prodhon brezni, dhe normalisht aje është një prej faktorëve stabilitetin në familje. Nëse ka rahati, normalisht që me lena Allah, do të ketë rahati dhe bere qenë shpe. E normal që edukimi i gruas është ajo që është barë e burit dhe du që të edukon gruan e vetë. E do të cekë një shimë dhe me këtë për përfundoj, Abdullah ibn Rawaha radiallahu anhu, e kështë pas vendos kokën e ti në prehrin e gruas e vetë dhe qante, edhe grua vetë filloj me qajtë. E i tha, Allah ibn Rawaha, tha pëse po qanë, ta po qajtë për shak se ti qajtë. Këtë formë e ka edukua, e ka ditë se buri vetë nuk ka të kajtë, se ka u në biznis ose ka u, do thotë, në bijos.
Jo, ka kaj diçka, do thoshe e ka nxit për me qaj, thot, pastaj thot Allahu me revaha, i thot qaj, ta shkla ku ja jetit, ku Allahu gjithë thot, thot, wa inne, wa minkum illa wari duha kena la rabbi ke hat me mëgdije. Thot, nuk ka njeri i cili nuk ka për me pas jarmin e gjenimit. Do t'i afrot ati. Dhe kjo është urdhër i preja, i urdhër i prejri Allahu gjithë. Kjo e friksoj atë, i e friksoj zemën qau, qau me të gruja e ti, do thot që edukata e saj ka qenë nivel, shkla ku i burit e saj. Gruaja është dinin e burit. Si është buri, ashtu është edhe gruaja. Nëse buri përmirësohet, edhe gruaja përmirësohet me lenin Allah. Nëse gruaja do thot bie dije që para saj ka rënë vetëm se burri i saj. Elus Allahu azza wa jalla që Allahu t'na bën tre atyre që janë shëmbulltyr dhe janë shëmbulltyr për të mirë. Elus Allahu azza wa jalla që këto gjëra që i cek Allahu azza wa jalla te ne të i plotson dhe Elus Allahu azza wa jalla që Allahu azza wa jalla neve t'na përmirëson dhe të mangësitë tona, të dobësitë tona Allahu azza wa jalla të i shëron. Elus Allahu që neve që na tubojë sonte Allahu azza wa jalla na vet dison vet na mëshiron nga gjunat na pastron te xhenetit Allahu te na bashkon ve kul kulli hadha wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.